Pjesën e parë të emisionit, si çdo herë, çdo të premte, kemi kolegun tonë Endrit Jasharin, ku do të diskutojmë më të rejat e sportit, ndërkombëtar dhe vendor. Mirë më nxjesë, Endrit. Mirë më nxjesë, Gelin. Së të ugut me prezentu. Edhe flëkë shumë mirë, më të rizë, më të ranove, në të rrinë një, rrinë. Po, a i këmirë, se ka në më shku për shavetën kamerën, a i fije, që Endrit. Mirë, mirë, falenderit, super. A i mirë, që shke ka lukë të ditë? Mirë, i kom posë një 3 ditë pushim, kështë për në do fejesa, do sena, ta shvejnë. Pas kalion me pushua. Sko mujnë dhe pushua që shdo atë dherin pushime në vjetor, ta shkashtatori. A ke mujtë bilemi për cilë në deshet? Po, dje, kesh në punë dhe i për cila, faktikisht drita se Balkani nuk është që e transmitu në dikush, e dritën po, e për cila, edhe në akzaj të tënëve. Oke, okay, kemi po që kualifikimi i dritës ka qenë qysh dje, po ju edhe i Balkanit, a? Po. Drita në stadiumin Fadil Vukri arriti kualifikimin në fazën e play-offit të ligës së konferencës, arritja më madhe e dritës në garat evropiane, pasi unë poshtë në ndeshën e parë 1-0 nga Auda në Letoni. Drita arriti që ta përmbys rezultatin dhe ta siguroj kualifikimin tutje. Në koha e regullt unë bëll me rezultatin 1-0 të dritës, kurse në vazhdime, me të filluar vazhdimet, Auda arriti dhe shënante gol për ta barazuar rezultatin 1-1 me gjitha të në vazhdim. Drita e shënoj edhe dy gollat të tjirë me Rombrojen dhe Albert Dabiçajnë për ta siguruar kualifikimin tutje. Një ndeshje fantastike e skuadrës nga Gjilani dje në stadiumin Fadil Vogri, ku kishte edhe mbështetjen e shumë tifozve, e sidomos mbështetjen e tifozërisë intelektualet. Kualifikimi tutje u arrit megjithatë në pengesën e fundit para fazës së grupeve. Drita do të ketë një kundërshtar shumë të vështirë, do të përballet me skuadrën e njohur polake Legia e Varshavës në play-offin e ligës së konferencës. Legia e Varshavës e eliminoi në raundin e tretë ekipin danez Brøndby, ekip kjo që e eliminoj në fazën e dytë ekipin e Lopit, fillimisht në poshti 6-0 në shtëpi, kurse në Zajr Paraziti barazoj 2-2, e këtë ekip pra në poshti Ligja Varshovës, e cila do të përbollet me skuadrën e dritës, do tjetë jërë zakonisht vështirë, me gjithë atës, si që tha mbrëm edhe trajneri i dritës Zekria Ramadani, se ata nuk do të shkojnë me flamur të bardh, por do të japin maksimumin për ta siguruar fazën e grupeve. E ndërkohë, suksesin e njëjtë nuk arriti me përsërit edhe Ballkani. Në dy edicionet e fundit, Ballkani ishte pjesëmarrës në fazën e grupeve të ligës së konferencës. Megjithatë, nuk arriti që këtë sukses ta përsëris në edicionin e tretë radhazi, kjo pasi që u eliminua në raundin e tretë kualifikues të ligës së konferencës. Pasi u posht 1-0 në stadiumin Fadil Vukri në ndeshjen e fundit nga ekipi kampion i Irlandës së Veriut Larne. Në them Ballkani arriti që me rezultat të njëjtë ti mbyll 90 minuta dhe 120 minuta, pra arriti të fitonte në Irlandën Veriore. Megjithatë, penalltit po dalin të jenë mace zezë për skuadrën e Ilir Dajës. Ata u eliminuan pas ekzekutimit të penaltive, njëjtë ishin eliminuar edhe në raundin e por kualifikues të ligës e kampionve nga ekipi Santa Coloma. Atje në penalti, edhe këto në penalti, do më dhonë pak fat nështë me nëse kishin pos Ballkani ish kualifiku tutje. E një ekip tjetër shqiptar që ishte deri dje pjesë e garave evropiane, ekipi i Deçiqit nga Mali Zi, ekipi shqiptar nga Tuzi i Malit të Zi, u eliminua po ashtu pas penaltive në raundin e tretë kualifikues të ligës së konferencës. Fillimisht në ndeshjen e parë unë posh nga ekipi HJK në udhëtim, kurse në shtëpi arriti të fitonte 2-1 ndeshjen në kohën e rregullt dhe në vazhdime. Megjithatë, në penalti dështuan 3 herë të shënonin nga penaltit, kësisoj duke u eliminuar dhe duke u përshëndetur nga garat evropiane për këtë sezon. Plona ka mbet prej krejt ekipeve shqiptare sa ka ngaru në garat evropiane deri më tani, vetëm Drita ka mbet ende në gar për sigurimin e fazës së grupeve. Shpresojmë shumë edhe pse do ta ketë jashtëzakonisht vështirë me ekipin e Legia së Varshavës. A u prit prej Ballkanit kjo humbje?
Nashtë anaj i nga mësu me po tash gjithë balkonin që dy sezone me arrit fazën e grupeve, na do këtë pak si dështim, është dhe atë duke marë për asysh largimet e shumë të nga klubi dhe ardjet e reja të cilat ende nuk kanë arrit me gjithë atë komponimin e duhur në skuadër, ndoshta ka qenë edhe pak e pritshme, me gjithë atë tash balkonit i mbetit të fokusohet komplet në kampionatin Kosovari cili ka njës edicion, ka njës sezon e ri në Jovën e kaluar, e nisi mjaft mirë, e mbetet me po se si do të kalojnë atje, e shpresoj me po të paktën dritën në fazën e grupeve me po e një ekip kosovar me vazhdu këtë traditën që e ka njës Ballkani. Okej, okay, në fundjavë komu realizu gjiroja e radhës në Super League, disa nga ndeshjet ma interesante që ka në qenë këtë weekend? I fundjavë që lan pas u zhvillua si gjiroja e parë, kurse gjatë kësaj fundjavë do të luat edhe gjiroja e dytë. Të shtunën do të jetë një lojë, të dielën dy lojë dhe të hënën do të zhvillohen dy lojë tjera. Të shtunën Suhareka pas barazimit me Prishtinën do të përballet me Dukagjinin e Ismet Munishit, që pësuan humbjen në ndeshjen e parë nga kampioni në fuqi Ballkani. Të shtunën Malesheva do të përballet me Ferizajn, kurse Feronikeli 74 do të ndeshet me Llopin, kurse të hënën do të luajnë dy ekipet që luajtën dje në Evropë, Ballkani dhe Drita do të përballet me Prishtinën në stadiumin Fadil Vokri të hënën, kurse Gjilani përballet, kurse Ballkani përballet me Gjilanin në Udhëtim. Po ashtu në fundjavë nisin edhe top ligat evropiane. Po tash janë nis puna e vërtet për neve gazetarët e sportit, komplet ligat më të forta të Evropës e nisin sezonin e ri. Pikërisht këtë fundjavë po e nisin me Premier Ligën, ku sonte e hapë sezonin e ri ekipi Manchester United, ku me fillim nga ora 21 do të përballet me Fulham, kurse të shtunën Liverpooli do të ndeshet me ekipin Ipswich Town nga ora 13:30 me trajnerin e ri Arne Slot, mbetet me po se çysh do të jetë paraqitja e tyre këtë edicion, kurse nga ora 16:00 Arsenali nën kampioni i Anglisë do të ndeshet me skuadrën e Wolves, kurse të dielën do të jetë kryendeshja e gjiros së parë në Premier League, Manchester City kampioni në fuqi do të përballet me Chelsea në Udhëtim. Në La Liga, Barcelona të shtunën përballet me Valencia në Udhëtim me fillim nga ora 21, kurse Real Madridi të dielën do të ndeshet me Mallorca nga ora 21:30 me Mallorca e Vedat Muriqit, mbetet me poshtë qysh ka me kalu Vedat Muriqi kundër skuadrës Real Madridit, i ka shënu gol në të kaluarën Vedat Muriqi, shpresojmë njëjtë me ndodhë dhe në gjirën hapëse të edicionit të ri në La Liga. Kurse në Serie A, Interi kampionin në fuqi e nis mbrojtjen e titullit të kampionit nesër me fillim nga ora 18:30 ku do të përballet me Genovan. Milan në mbrëmje të shtunën do të përballet me Torinon, Napoli i Amir Rahmanit të dielën përballet me Veronën me fillim nga ora 18:30. Napoli kishte një edicion për t'u harruar sezonin që lan pas e fitoi titullin e kampionit, nuk arriti ta siguroj as edhe kualifikimin ndonjërin prej tri gorave evropiane. Ndërsa tani me trajnerin e ri Antonio Conten shpresojnë që me pas paraqitje sa më të mire të paktën me arrit kualifikimin në Ligën e Kampionëve. Kurse krejt në fund të hënën, Juventusi përballet me ekipin e sapo inkuadruar në elitën e futbollit italian, ekipin Como, me fillim nga ora 20:45. Okay. Shumë ndeshje për gjithë adhurues të futbollit me u knoshme. Ti më nxis pa prat, po më duket. Po valla. Çu këto ndeshje, edhe mandej me shkruajt nga Gazetën Ekspres. Okay, Andrej, për fund, po e përmendim edhe Real Madridin që ka fituar edhe një trofe të mërkurën. Po, fatkeqësisht për tifozat e Barcelonës, bëj pjesë edhe unë. Ah, pasi u pa. Real Madridi e nisi sezonin e ri me një trofe, triumfoi në Superkupën e Evropës duke e mposhtur Atalantan me rezultat 2-0. Federico Valverde dhe Kylian Mbappe shënuan për fitoren e Los Blancos. Mbappe arriti të shënonte gol në debutimin e tij me fanellën e Real Madridit, e në debutimin e tij arriti me fitu pra ndeshjen e parë me Real Madridin e fitoi atë trofeun e parë, pra një nismë e mbarë e Mbappes me skuadrën e Real Madridit.
u tregu të frekshëm, shpresojmë që mos me konë kash të frekshëm edhe në kampionat. Okej, okay, këto ishë në këtë detaje, ta? Po, për mësë një me në bëgjë, pra Superkupa e Evropës luhet me, mes fitusit të ligës së kampionëve, që është ishte Real Madridi, dhe fitusit të ligës së Evropës, që ishte Atalanta, pra këto dy skuadra përbollen njëra me tjetrën për trofeun e Superkupës së Evropës, që këtë herë shkoj në kabinetin e Real Madridit. A ne për shfryzojmë rasëm një uru ke fonsave të Real Madridit. Po, pa dyshim që po, trofeun e port edhe paraqitjen e Kylian Mbappes me, shumë e kam prit te për gjatë tash e so vite që 7 vite transferimin e Mbappes ndodhi këtë sezon, këtë afat kalimtore. 7 vjetë kam prit për një lojtarë, për një lojtarë në marë, po. Po, të fund, si vjetë e morën pas një cent. Qyshe bëndër? A, nuk shpenzu pas një cent. Në faktikisht nuk kam pagu për transferimin e ti për shkak se i kishe skadu kontrata me Paris Saint-Germainin, po kam boni, po këgjat mirë ja kam boni. Okej, okay. Po të se shkja e ka bindë mas shumë. Nërë, po faktikisht Kylian Mbappe ka pos ondër me lujtë, që shukon i vogë, që shpe i vogë në Real Madrid, edhe kjo i realizu, faktikisht ka pos dhe pegesa, pe ju konë Monaco, arriti me u transferu në Paris Saint-Germain, masanej gjdo sezon një bëshkon këtë vit në Real Madrid, jo këtë vit, vazhdoj ke. Erina Mbappé ka qenë me lut Real Madrid sepse Cristiano Ronaldo ka qenë pjesë. Po, ka qenë një Cristiano Ronaldo është idulli po. I Mbappé është vërtet. Okej. Okay. Ai ndrejt faleminderit shumë për këtë detaj. E kënaqësia ime, Gelin. Shihem me trandë. Shihem me trandë, madhështim.